Dashi. Energjia e gjallë dhe dinamizmi tipik i Dashit takohen në një javë që premton një jetë plot me zhvillime interesante dhe perspektiva të reja, veçanërisht në universin e larmishëm të financave dhe marrëdhënieve ndërpersonale. Të lindurit në shenjën e Dashit, të njohur për shpirtin e tyre sipërmarrës, do të zbulojnë se kjo javë sjell me vete ndezje të shumta drite në fushën financiare. Projektet fitimprurëse trokasin në derë duke i ftuar ata të zhyten në sipërmarrje të guximshme, të cilat ndonëse kërkojnë përpjekje dhe vendosmëri konkrete, premtojnë se do t'jua bëjnë punën e palodhur dukshëm. Shpejtësia me të cilën rezultatet do të fillojnë të shfaqen do të jenë një balsam për Dashin, duke konfirmuar se zjarrmia dhe shkathtësia e tyre janë vendosur mirë. Këshilla është që të mos frikësoheni nga sfidat, por t'i prisni me krahë hapur, pa harruar rëndësinë e menaxhimit të kujdesshëm të burimeve. Edhe pse shëndeti i Dashit duket të jetë solid dhe i fuqishëm gjatë kësaj periudhe, maturia nuk duhet të shkojë kurrë me pushime, veçanërisht në lidhje me aksidentet e mundshme. Qielli i dashurisë i Dashit është i mbushur me yje veçanërisht të shndritshëm këtë javë. Energjitë qiellore luajnë në rol të sferës romantike duke krijuar hapësirë për takime që mund të bëjnë revolucion në perceptimin që Dashi ka për jetën sentimentale dhe dashurinë në përgjithësi. Fytyra të reja ose ndoshta njohja që japin një kuptim tjetër do të paraqiten në rrugën tuaj duke ofruar mundësinë për të eksploruar horizonte të panjohura deri tani dhe për t'u zhytur në aventurat e zemrës që mund të rezultojnë sa shqetësuese aq edhe emocionuese. Një përzierje e papritur e suksesit financiar, vëmendjes dhe integritetit fizik dhe jetës së gjallë të dashurisë do ta bëjë këtë javë një periudhë të paharrueshme për Dashin. Ndaj, i dashur Dash, përgatituni të mirëprisni surprizat dhe mundësitë që universi ka rezervuar për ju. Demi Në një javë plot lëvizje dhe zbulime, Demi solid dhe pragmatik do ta gjejë veten duke lundruar në sfida profesionale, probleme shëndetësore dhe kthesa të këndshme në skenën e dashurisë. Java nis me një vorbull detyrash dhe problemesh që fillimisht mund të duken të vështira për t'u zgjidhur për Demin. Disa çështje, ndoshta të zvarritura ose të ndërlikuara papritur, do të kërkojnë përkushtim të veçantë dhe në thelb mençurinë dhe përvojën e miqve më të vjetër. Mbështetja e këtyre shifrave do të jetë vendimtare për të arritur një zgjidhje të këndshme deri në fund të javës. Solidariteti dhe përulësia në kërkimin e ndihmës do të jenë aleatë të çmuar. Në planin profesional, Demi do të përballet me sfida që do të kalojnë kufinjtë e të zakonshmes. Kërkesat e eprorëve dhe kolegëve, të cilët do ta shohin atë si pikë referimi, do të kërkojnë jo vetëm veprime vendimtare, por edhe adoptimin e qasjeve jo standarde për adresimin dhe zgjidhjen e situatave komplekse. Fuqia e kreativitetit dhe një dozë e shëndetshme lidershipi do të jenë armë e suksesshme për të përballuar me sukses përgjegjësitë dhe presionet. Në ndryshim nga sfidat e pranishme në fusha të tjera të jetës, sfera e dashurisë së Demit ka një energji pozitive dhe premtuese. Për Demët e martuar, harmonia mbretëron supreme me momente komunikimi të ëmbël dhe të thellë me partnerin tuaj që freskojnë dhe konsolidojnë lidhjen martesore. Nga ana tjetër, demët beqarë do të kenë mundësinë të eksplorojnë horizonte të reja dashurore, duke takuar admirues interesantë dhe premtues, disa prej të cilëve mund të vijnë edhe nga vende apo qytete të largëta, duke sjellë me vete një fllad ekzotizmi dhe aventurash. Prandaj qielli yjor i javës premton një përzierje emocionuese sfidash dhe momentesh të ëmbla për t'u ndarë, duke u ofruar të lindurve në shenjën e Demit mundësinë për t'u rritur, mësuar e mbi të gjitha dashurinë në të gjitha aspektet e jetës. Binjakët. Binjakët me dualitetin e tyre të lindur dhe aftësinë për t'u përshtatur, do të përballen me një javë plot sfida, shpërblime dhe introspeksione mes stuhive profesionale dhe erërave të ngrohta të dashurisë. Sfidat nuk do të mungojnë, sidomos në fushën e punës dhe sipërmarrjes, ku binjakëve do t'u duhet të mbajnë larg emocionet për të mos u pushtuar nga momente të vështira. Na pret një periudhë në të cilën disiplina, durimi dhe menaxhimi i kujdesshëm i energjive emocionale do të jenë çelësat themelorë për të kapërcyer pengesat e për të përfituar nga mundësitë. Rezultatet, veçanërisht për ata që dinë të lundrojnë me mjeshtëri ndërlikimet, premtojnë të jenë vërtet mbresëlënëse. Udhëtimet e biznesit, të cilat në shikim të parë mund të duken të mundimshme dhe të pakëndshme, do të jenë veçanërisht fitimprurëse për ata që arrijnë të mbajnë një qasje serioze dhe të përqendruar. Nga pikëpamja shëndetësore, pjesa e dytë e javës mund të sjellë me vete disa lemza të vogla si ftohje apo lëndime të vogla, sidomos deri të premten. Në planin romantik, qiejt janë të favorshëm për binjakët që janë në një lidhje, duke ofruar mundësi për të konsoliduar dhe forcuar lidhjen me partnerin. Momentet e ndarjes, dialogut dhe mirëkuptimit të ndërsjellë mund të përkthehen në një fazë rinovimi dhe konsolidimi të marrëdhënies. Për binjakët që gëzojnë lirinë e tyre, mund të shfaqen disa reflektime mbi dashurinë dhe shoqërinë, duke i shtyrë ata të mendojnë nëse vetmia dhe pavarësia janë me të vërtetë ato që dëshirojnë për të ardhmen e afërt. Prandaj, java profilizohet si një udhëtim mes sfidave dhe introspeksioneve, një rrugë që do t'i lejojë binjakët të eksplorojnë horizonte të reja profesionale, të kujdesen për veten dhe të zhyten në thellësitë e emocioneve dhe dëshirave të tyre romantike. Gaforrja. Gaforrja me ndjeshmëri natyrshme do të përballet me një javë që lundron mes zhgënjimit emocional dhe përgjegjësive profesionale, duke mbajtur në qendër ekuilibrin dhe kujdesin personal. Gjysma e parë e javës mund të paraqesë disa re në horizont për shenjën e gaforres, sidomos kur bëhet fjalë për punët e zemrës. Iluzionet në sferën sentimentale mund të shkrihen, duke lënë vend për mendime melankolike dhe reflektime disi të hidhura. Meqenëse gaforret janë të lidhura fort me botën e tyre emocionale dhe të njerëzve të tyre të dashur, ndryshimet në ekuilibrin emocional mund të jenë veçanërisht tërheqëse dhe të thella. Është thelbësore që ata të përdorin këtë fazë për të punuar në qëndrueshmërinë e tyre emocionale dhe ndoshta edhe për të rivlerësuar disa pritshmëri romantike. Në planin e punës, gaforret do të duhet të përveshin mëngët. Takimet, dialogjet dhe udhëtimet do të jenë rendi i ditës dhe pavarësisht stuhisë së lehtë emocionale, do të jetë thelbësore të ruani profesionalizëm të lartë duke demonstruar aftësitë organizative dhe menaxhuese. Angazhimet e punës mund të përfaqësojnë një shpërqendrim të vlefshëm nga çështjet e zemrës, duke ofruar gjithashtu mundësinë për të arritur suksese të reja profesionale. Në fushën financiare, gaforres mund t'i duhet të përballet me një rritje të lehtë të shpenzimeve, shpesh të lidhura me nevojat e familjes ose të të afërmve. Menaxhimi i mençur i financave tuaja do të jetë çelësi për të lundruar nëpër këto shpenzime të papritura pa shumë trazira. Shëndeti nga ana tjetër mbetet në një nivel të qëndrueshëm, veçanërisht nëse gaforrja respekton trupin e tyre, duke zgjedhur një mënyrë jetese dhe një dietë të ekuilibruar. Në këtë javë disi kontraste, gaforrja është thirrur të kalojë mes valëve të emocioneve dhe erërave të përgjegjësive, duke e mbajtur të palëvizur karrocën e anijes së tyre dhe duke lundruar me mençuri midis angazhimeve dhe nevojave të tyre të brendshme. Luani. Java për Luanin krenar dhe të guximshëm do të shoqërohet me sfida personale dhe emocionale, me nevojën për të balancuar sferat profesionale, emocionale dhe personale. Jeta private e Luanëve këtë javë mund të karakterizohet nga momente intensiteti dhe vështirësie, veçanërisht në lidhje me marrëdhëniet me të afërmit dhe të dashurit. Momente të cilat, megjithëse mund të sjellin vuajtje dhe përvoja komplekse emocionale, do të bëhen terren pjellor për forcimin e lidhjeve dhe miqësive. Miqtë në fakt do të provojnë të jenë një shtyllë kurrizore duke ofruar ndihmë, mbështetje ngushëlluese për të kapërcyer pengesat emocionale që do të dalin. Sidoqoftë, qetësia do të mbretërojë në mbretërinë e punës së Luanit, ku situata do të mbetet në një nivel stabiliteti dhe kontrolli. Megjithatë, pika kryesore e javës do të jetë shëndeti, me lëndime dhe ushqim të keq që mund të kërcënojnë mirëqenien e përfaqësuesve të kësaj shenje. Dashuria ndërkohë duket se duhet të presë Luanin, i cili do të gjejë pak hapësirë mes ndërlikimeve të ndryshme për t'iu përkushtuar takimeve romantike, takimeve dhe shkëmbimeve dashurore të letrave. Megjithatë, ky pushim i detyruar mund të jetë një mundësi për t'i kushtuar kohë vetes dhe familjes suaj, duke i shtyrë lidhjet e dashurisë në një periudhë më të qetë e më të favorshme. Në një javë me tone të luhatshme, luanët do të duhet të përdorin të gjithë guximin dhe forcën e tyre të lindur, duke kujtuar se edhe në momente të errëta, drita e miqësisë dhe solidaritetit mund të ndriçojë shtigjet më të errëta duke çuar drejt horizonteve të reja më të ndritshme. Virgjëresha. Shenja e Virgjëreshës, e njohur për pragmatizmin dhe aftësinë e saj analitike, është në prag të një jave plot ndryshime dhe rinovime që do të shkojnë nga jeta emocionale në atë profesionale, duke ofruar këndvështrime dhe sfida të reja. Periudha e rinovimit që mund të shihet për virgjëreshët do të ketë një ndikim jo të papërfillshëm në marrëdhëniet emocionale dhe miqësore. Por kjo nuk është e gjitha, sepse era e ndryshimit që do të fryjë edhe në sferën e punës, veçanërisht për të lindurit e muajit shtator, të cilët do të kenë mundësinë ta drejtojnë karrierën e tyre drejt brigjeve të reja, ndryshimit të vendeve të punës apo sipërmarrjes në biznese të reja. Për të lindurit e shenjës së Virgjëreshës, megjithatë, sektori financiar do të sjellë lajme të mira dhe përmirësime të mundshme. Në zemrën e Virgjëreshëve, dashuria do të lulëzojë në aspekte të ndryshme. Marrëdhëniet ekzistuese do të jenë në gjendje të përjetojnë momente konsolidimi dhe pajtimi të thellë pas periudhave të tensionit ose konfliktit. Perspektivat për një të ardhme së bashku do të bëhen më të ndritshme e më të kënaqshme, por si çdo proces rinovimi mund të nënkuptojë edhe mbylljen e një kapitulli. Disa virgjëresha mund t'i thonë lamtumirë marrëdhënieve që tani kanë arritur në ngërç, duke liruar kështu hapësirën për energji të reja dhe mundësi romantike. Lamtumira e një lidhje, edhe pse mund të sjellë me vete një vello melankolie, nuk do të bëjë hije tek virgjëreshët. Në të vërtetë do të duket se do të hapë një kalim drejt një dimensioni të ri emocional, ku optimizmi dhe pozitiviteti do të kenë përparësinë, duke i lejuar ata të shohin të ardhmen me një vështrim të rinovuar dhe shpresëdhënës. Java për Virgjëreshën do të jetë një udhëtim mes emocioneve të vjetra dhe të reja, mundësive për rritje dhe vendimeve të rëndësishme. Ndryshimi ndonjëherë mund të fshehë grackat dhe frikën, por për Virgjëreshën e pajisur me një aftësi të jashtëzakonshme për t'u përshtatur, çdo sfidë e re do të jetë një mundësi për të rishpikur veten dhe për të vazhduar rrugën me energji dhe vetëdije të përtërirë. Peshorja. Peshorja e ekuilibruar dhe e drejtë do ta gjejë veten duke lundruar përgjatë një jave në të cilën diplomacia dhe dinakëria do të jenë çelësat për kapërcimin e pengesave dhe zgjidhjen e çështjeve të pazgjidhura. Balancuesit do të kalojnë një ditë me të cilën aftësitë e tyre manovruese dhe mençuria e tyre e lindur do të vihen në provë, veçanërisht në këto fusha që kërkojnë vendime konkrete dhe të shpejta. Mosmarrëveshjet dhe sfidat e kësaj jave, veçanërisht në kontekstin e punës dhe atë shoqëror, do të kërkojnë që peshorja të ketë një strategji tjetër qasje. Dialogu i hapur dhe i drejtpërdrejtë mund të mos jetë opsioni fitues këtë herë dhe peshorja do të duhet të zbatojë me dinakëri taktikën e saj të famshme të devijimit për të arritur qëllimet e saj. Por si gjithmonë me vetëbesim dhe mendjemprehtësi, peshorja do të jetë në gjendje të zbulojë shumicën e komplikimeve, duke çuar drejt një fundjave të qetë. Sektori financiar do të jetë një zonë ku maturia do të duhet të mbizotërojë supreme. Peshorja do të duhet të mbajë një qëndrim për të ruajtur kursimet e tyre duke iu qasur shpenzimeve me racionalitet dhe kujdes. Për më tepër, stresi mund të shfaqet duke ndikuar negativisht në shëndetin e shenjës gjatë mesjavës. Por pas një të enjte potencialisht kritike, ujërat do të kthehen në qetësi dhe mirëqenia fizike do të rifitojë ekuilibrin. Në sferën romantike të jetës, ato peshore që kërkojnë shpirtin e tyre binjak mund ta gjejnë veten përballë pikave të rëndësishme të kthesave. Kërkimi i dashurisë do të bëhet protagonist duke sjellë takime, dialogje interesante e kush e di ndoshta fillimin e diçkaje të veçantë. Si përmbledhje, Peshorja, pasi drejtësia juaj klasike dhe e vlerësuar ju drejton drejt sfidave të jetës, mos harroni të mbani një sy dashamirës te dashuria dhe tjetrin në ekuilibrin e financave dhe mirëqenies tuaj. Jeta e ëmbël ju pret në fund të kësaj periudhe intensive, por po aq të pasur mësimesh dhe njohurish të reja. Akrepi. Akrepat të njohur për intensitetin dhe thellësinë e tyre emocionale do ta mirëpresin këtë javë me një mysafir të pazakontë për të mirëpritur, fatin. Nga e hëna, qielli astrologjik premton të shpërndajë buzëqeshje me fat në këtë shenjë uji, duke paraqitur një sërë mundësish që mund të dërgojnë një rrymë pozitive në sfera të ndryshme të jetës së tyre. Në dimensionin profesional, Akrepi do të përballet me një sërë rrethanash të favorshme duke paralajmëruar një kthesë të mundshme pozitive. Shpërblimi për punën e palodhur dhe përkushtimin mund të vijë në formën e njohjes, promovimeve ose mundësive të reja për rritje dhe zhvillim. Zgjerimi i horizonteve profesionale duket se është rend i ditës dhe ata që kanë ëndërruar të lëvizin përtej kufizimeve të tyre aktuale mund ta gjejnë veten në një rrugë të ndriçuar. Çuditërisht, financat e Akrepëve mund të marrin edhe një fat të papritur. Qoftë një fitore e vogël në llotari apo një kthim financiar i papritur, yjet duket se janë në favor të Akrepit në çështjet monetare. Kur bëhet fjalë për romancën dhe marrëdhëniet personale, Akrepi do të zgjidhë një taktikë pak më ndryshe këtë javë, atë të lëshimit dhe besimit në rrjedhën e universit. Ju nuk do ta kontrolloni ose parashikoni gjithmonë rrugën e dashurisë dhe duke e njohur këtë, Akrepi mund ta gjejë veten duke e lejuar fatin të luajë letrat e tij. Dhe siç sugjeron horoskopi, kjo strategji mund të jetë e frytshme këtë javë. Kjo periudhë na kujton se, ndërsa shumë gjëra në jetë kërkojnë ndërhyrjen dhe iniciativën tonë aktive, ka edhe raste kur vetë universi na paraqet mundësi dhe mundësi që janë jashtë kontrollit tonë të drejtpërdrejtë. Akrep, ndërsa lundroni gjatë kësaj jave me fat, mbani mend se aftësia për të përfituar nga mundësitë shpesh qëndron në ekuilibrin e veprimit kur është e nevojshme dhe lëshimit kur kërkohet. Shijoni buzëqeshjet e universit dhe jini gati për të pritur me mirënjohje gjithçka që ju del përpara. Shigjetari I dashur shigjetar, java që hapet para jush premton të jetë një vorbull aktiviteti që kërkon një prani të fortë dhe vendimtare në botën tuaj personale dhe profesionale. Do të jetë një javë ku shpirti juaj i hapur dhe aventuresk do të shoqërohet me nevojën për të vendosur kufinj të qartë e për të mbrojtur hapësirën dhe opinionet tuaja. Nuk ka të bëjë vetëm me ndarjen e mendimeve tuaja, por edhe me mbrojtjen e vetes tuaj autentike në ndërveprime veçanërisht me ata që nuk i njihni ende mirë. Sfera juaj e punës do të jetë e mbushur me sfida dhe situata konflikti që do të kërkojnë vëmendjen dhe aftësinë tuaj për t'i zgjidhur. Mund të nevojiten përpjekje të konsiderueshme për të lundruar nëpër këto ujëra të stuhishme, me theks në çështjet organizative dhe ndoshta disa grindje kolegjiale. Prirja juaj e lindur për optimizëm dhe aftësia për të parë pamjen e madhe do t'ju shërbejë mirë këtu, por mund të jetë gjithashtu nevojë të siguroheni që detajet të mos anashkalohen. Çështjet financiare mund të sjellin sfida edhe kur përpiqeni të siguroni pagesat dhe të ardhurat e pritura. Kjo do të jetë thelbësore të mbani një sy vigjilent në financat tuaja Të mos supozoni se gjërat do të shkojnë mirë sipas planit pa përfshirje aktive nga ana juaj. Pavarësisht nga vrulli i aktivitetit dhe disa ndërveprimeve potencialisht stresuese, shëndeti juaj mbetet i fortë, duke siguruar gjallërinë që ju nevojitet për të kaluar javën. Megjithatë, disa këshilla yjore për ju, i dashur shigjetar, është t'i kushtoni vëmendje të shtuar dietës tuaj. Kur bëhet fjalë për çështjet e zemrës, duket se mund të prisni një vazhdimësi të tendencave dhe dinamikave aktuale. Pavarësisht nëse jeni aktualisht duke notuar në ujëra të qeta ose duke lundruar nëpër sfida romantike, çelësi do të jetë ruajtja e një komunikimi autentik dhe të sinqertë me partnerin ose interesat e mundshme të dashurisë. Për beqarët, momenti mund të jetë i përshtatshëm për të reflektuar mbi vendime të mundshme të rëndësishme në fushën sentimentale. Do të dini të lëvizni pa hezitim. Java do të kërkojë ende një përpjekje të fundit, por së shpejti do të arrini të kapërceni përfundimisht një çështje që ju ka mbetur e mbërthyer për pak kohë. Një vështrim i sigurt drejt të ardhmes do t'ju lejojë të përballoni njohjet e reja me qetësi. Bricjapi I dashur Bricjap, java në vazhdim shkëlqen me premtime në fushën tuaj profesionale duke ofruar potencial për përmirësim dhe avancim. Do të jetë një kohë gjatë së cilës përkushtimi dhe aftësia juaj mund të shkëlqejnë, veçanërisht për ata që janë lindur në fund të dhjetorit. Mundësia për të shfaqur talentet tuaja jo vetëm që do të rrisë reputacionin tuaj, por gjithashtu mund të çojë në një përmirësim të merituar të pozicionit tuaj financiar. Megjithëse shëndeti juaj duket se mbetet i qëndrueshëm gjatë javës, thirrja qiellore ju kërkon të tregoni kujdes në lidhje me rreziqet e mundshme të lëndimeve dhe aksidenteve. Bota juaj emocionale dhe romantike do të bëhet e gjallë duke sjellë me vete një sërë momentesh që jo vetëm do t'ju ndriçojnë ditët, por gjithashtu do të nguliten si kujtime të ndritshme e të ngrohta në zemrën tuaj. Pavarësisht nëse jeni aktualisht në çift ose po eksploroni marrëdhënie të reja, fundjava në veçanti ofron premtimin e kohëve të përbashkëta që janë harmonike dhe të gëzueshme. Edhe pse beqarët nga ana tjetër do të gjenden përballë një zgjedhje të rëndësishme, të vazhdojnë një miqësi të bukur apo ta shndërrojnë atë në diçka më të thellë e më pasionante. Cilido qoftë vendimi juaj, yjet do t'ju mbështesin, por përgatituni të pranoni edhe pasojat. Natyra juaj këmbgulëse dhe metodike ju ka shërbyer gjithmonë mirë Bricjap dhe këtë javë këto tipare ju drejtojnë drejt arritjeve të reja si në aspektin profesional ashtu dhe në atë personal. Momentet e ndara me ata që i doni ose i admironi do të jenë të ëmbla dhe domethënëse dhe ka një pëshpëritje në qiell që sugjeron se këto momente mund të jenë blloqe ndërtimi që ndihmojnë në ndërtimin e diçkaje të qëndrueshme dhe të fortë. Ujori. Ujori këtë javë ju shkëlqeni nën reflektimin e suksesit dhe blerjes. Kreativiteti dhe zbulimet tuaja, veçanërisht në biznes dhe shkencë, jo vetëm që do t'ju rrisin prestigjin, por edhe prosperitetin tuaj material. Kontributet tuaja dhe shpikjet tuaja të reja dhe unike sjellin me vete një shpërblim si në aspektin e njohjes dhe përfitimit financiar. Për ata që merren me tregti dhe botime, zodiaku thekson periudhat e begata dhe mundësitë e shtuara financiare. Për më tepër, nëse i përkisni grupit krijues të Ujorit, bëhuni gati pasi projekte të reja dhe emocionuese do të lulëzojnë në rrugën tuaj duke ju nxitur të eksploroni dhe të krijoni më tej. Frymëzimi dhe euforia që përshkojnë ditët tuaja rezultojnë jo vetëm në një mendje të shkathët, por edhe në një trup të shëndetshëm dhe jetik. Energjia juaj ka dridhje me frekuenca të larta, duke ju dhënë shëndet të fortë dhe një atmosferë pozitive që do të ndikojë pozitivisht në mirëqenien tuaj të përgjithshme. Java e ardhshme do të shënohet me fat të jashtëzakonshëm. Gjithçka do të duket se do të ecë si duhet, me suksese dhe njohje që do t'ju japin kënaqësi të madhe. Yjet do të jenë padyshim në anën tuaj, veçanërisht në sferën sentimentale ku dashuria do të dominojë e padiskutueshme. Fillimi i çdo dite me një ngarkesë energjie pozitive do të jetë pothuajse automatik për ju, pasi mbështetja qiellore do të jetë e fortë dhe konstante. Marrëdhëniet në çift do të përjetojnë një periudhë harmonie të madhe. Erosi do të ngrihet në qiell dhe bashkëpunimi me partnerin do të arrijë nivele shumë të larta. Në qiellin tuaj të dashurisë, nëse jeni një nga ata ujorët beqarë që ende po lundroni në ujërat e gjetjes së shpirtit tuaj binjak, përgatituni për një aktivizim të rëndësishëm në sferën tuaj romantike. Mund të shfaqen takime të reja dhe lidhje emocionale, duke ju ofruar mundësi për të eksploruar aventura të reja romantike dhe lidhje potencialisht domethënëse. Peshqit. Të dashur peshq, java juaj hapet me një pauzë duke ju ofruar një moment për të marrë frymë e për të reflektuar mbi sukseset tuaja të fundit. Megjithatë, universi ju thekson rëndësinë që të mos bëheni shumë të vetëkënaqur ose të humbur në inerci. Kjo periudhë pushimi ka potencialin të rrëshqasë në dembelizëm ose krenari nëse nuk qëndroni të vetëdijshëm dhe të vëmendshëm. Edhe kur laheni në ujërat e arritjeve të së shkuarës, mbani një sy në të ardhmen. Mundësitë do të vazhdojnë të prezantohen dhe ruajtja e një ekuilibri mes vlerësimit të së tashmes dhe planifikimit për të ardhmen do të jetë vendimtare. Fundi i javës mund të sjellë me vete mundësi interesante që mund të humbasin nëse vëmendja zhytet plotësisht në të shkuarën. Për sa i përket shëndetit, peshqit, veçanërisht ata me sëmundje kronike që lidhen me veshkat ose sistemet endokrine, do të duhet t'i përkushtojnë vëmendje të përtërirë. Qielli i dashur duket i ëmbël dhe i lehtë, duke sjellë me vete vëmendjen dhe mirësinë që do t'ju ngrohë zemrat. Admiruesit mund të zbulojnë veten duke ofruar momente romantike dhe ngazëllyese. Yjet do t'ju buzëqeshin duke favorizuar situata super pozitive që do të shfaqen në horizont. E diela do të jetë një ditë e prekur nga ardhja e diellit në shenjë, pra një nga më të mirat e vitit. Në dashuri ju presin një lajm të mrekullueshëm. Çiftet e konsoliduar më në fund do të mund të fillojnë projekte të rëndësishme, si blerja e një shtëpie ose fillimi i një rruge të përbashkët jetësore. Mirëkuptimi dhe pasioni do të rriten duke sjellë energji të re në marrëdhënie. Për beqarët më në fund do të vijnë përgjigjet që keni pritur. Një person i veçantë do të hyjë në jetën tuaj, i gatshëm për të bërë zemrën tuaj të rrahë, sikur nuk ka ndodhur prej shumë kohësh. Ndërsa shijoni këto momente ëmbëlsie dhe vlerësimi, mos harroni të ushqeni edhe dashurinë për veten tuaj.